Do jetoj 100 vjet dhe në gjithmonë në paqe. Hajde ndro bateritë, Do jetosh një vjet po jashtë nga kjo derë. Hajde ndro bateritë. Po. Te kjo derë mundohu të rish sa ditë do rish, se 100 vjet të ka me jashtë. 100 vjet, jo, jo. 100 vjet jashtë, po. Jo, jo. Po, po. Deri atëherë, Artan. Deri Artan Kola. A, më Mateo, më Mateo. Sa po. Pëlqej vetja, më djalë, sa pëlqej vetja. Edhe në dashuri pëlqej vetja. Jam tip që di vlerët vetës, unë jo si puna jote. Ta kam thënë njëherë, ti anti vlerë. Ciao, Mateo. E kalofsh mirë. Je anti vlerë. Edhe, e si ka mundësi je shumë krenar në dashuri, aman? Si duket vetja i bukur, i mençëm e kështu, ha? Sa mirë pas e rujtë, po. Po normal, edhe, ty të ruje. Po gjithë i rujtu, Rogertin, Ja, ja, mund ke fiksim. Mimgjes. Ta kam thënë, pa mu s'ke jetë. Ha? Pa mu s'ke jetë. S'kam fiksim ty, mërë burri. Pa mu nuk e jetë. Kam idiotësinë tate që po ti. Se, po pra. Nuk e jetë. Pa me atë punë je ti. Vetëm me atë për atë punë je ti, me lujt. Kupton ti se kupton akoma se ça bën më. Artan Kola, pa mua s'ke jetë. Hajde merr frymë afër meje. Hajde ringjallu. Ringjallu, merr bravo. Ma fort. Si kam Hajde ma fort. Bravo, kujdes mos bin fik tash. Se po merr më shumë oksigjen se sa duhet. Mateo kam sinqerisht. A ke nevojë, vërtet kam, t'jap ca këshilla se gjona. Ngjo vllajën tate po. Ore, ty duken si shaka këto ore. Po ngjo mu mër po. Pa unë këshilla nga ty. Po ngjo mër se e kam i moshën për idiot. E di, kam kalu moshën tate unë. Ti se ke kalu moshën time, mër e djalë.